Partizani u kualifikua në turin e tretë të Champions League të volejbollit të femrave. Skuadra kampione e Shqipërisë fitoi edhe takimin e dytë me Boshnjaket e Bërçko, të mërkurën në Lukavac, por kësaj herë me rezultatin 3-2. Duke marrë setin e parë, vajzat e Partizanit i shtuan presionin kundërshtareve. Sfida ishte e luftuar deri në fund. Slovakia Romana Udeçova realizoi 21 pikë për ekipin shqiptar, duke u shpallur edhe lojtarja më e mirë e ndeshjes, një sukses që në debutim për Partizanin, që do të luajë me Vasas Budapest në fazën tjetër. Ekipi hungares ka histori në pjesëmarrje në Kupat e Europës. Vasas eliminoi nga gara Luka Bar të Malit të Zi pas dy fitoreve 3-0. Një përballje më e vështirë kjo e radhës për Partizanin. Ndeshja e parë me Vasas do të luhet më 23 tetor në Budapest, ndërsa ajo e kthimit më 31 tetor në Tiranë.